Atëherë është e vërtet, ne po fusim si tradit për të dytin vit radhazi, festën e verës që organizohet në vreshtat e kantinës spieve Gjithçka Serioze Skënderbeu, dhe kapaciteti total arrin deri në 40 hektar vreshta të kultivuara, ku në to mbizotrojnë varietetet Italisë jugut, zonës e Puljas, Mandurjas, si Primitivo, Negro Amaro, gjithashtu kemi të zonës Toskanës, Italisë qëndrore, si Sangiovese, Montepulciano, gjithashtu dhe shumë kualitete superiore të zonës e Bordeaux, si Merlot, Cabernet Sauvignon, pra kemi një gamë të gjerë, ku dhe një pjesë është me të bardhë, me Chardonnay, kemi një klon mjaftë veçantë, 4, dhe Riesling gjithashtu. Paka shumë këto janë varietetet kryesore që ne kultivojmë dhe me shumë dashuri më pas i përpunojmë dhe i transformojmë si një produkt final në tryezat e shqiptarve dhe më gjërë. Çfarë risi e ka këtë vit në kantinë, po edhe në vreshtë? Atë risit e si vjeqme, do më thonë, janë paka shumë pasi ne kemi zëvëndësuar në makineri tehnologjike, ato ekzistuese dhe i kemi zëvëndësuar me makineri tehnologjike të vitit 2016, që nga pranimi në përpunimi, në fazën e dërmimit, dhe tek e bardha gjithashtu me presa pneumatike të vitit 2016, të cilat jo do na ndihmojnë jo vetëm në kapacitetet të mëdha prodhimi, po gjithashtu edhe në cilësi mjaft të lartë të produkteve përfundimtare. Çfarë vere prodhohet këtu? Sa ka kërkesë tregu për të? Sa e gjeni vetën ju në treg, brenda vendit apo jashtë vendit? Atëherë, përsa i përket shitjes së verëve, në mund të themi me plot gojën që kemi qenë, sepse kantina ka ekzistuar ndër vite krenaria e shqiptarve, gjithashtu ajo vazhdon të jetë, dhe për mua si enolog është më shumë një, jo vetëm një përgjithësi profesionale, po gjithashtu dhe historike, dhe ne mundohemi të jemi të pranishëm në turistat e shqiptarve me verat të kualiteti mjaftë të lartë, si Primitivo, Cabernet Sauvignon, që janë të kultivuar në vreshtat tonë, Chardonnay, që ekziston me një emër Melodi, dhe Moscat. Përveç këtyre, ne vazhdojmë të ruajmë traditën, me Merlot, Riesling, Sheshizi, Sheshibar, që kanë ekzistuar ndër vite, vazhdojmë të i prodhojmë, po gjithashtu dhe duke futur produkte të reja në treg. Zoti Gjoni, ju jeni për herë të parë në vreshtin që është hapur në Durrës, të paktën funksionon prej 2 vjetës, qëfar përshtypje ju lë? Më la përshtypje shumë të mira tani që erdha e vizitova, duket një vresht ku punohet seriozisht, duket që puna është bërë me një plan afatgjat dhe duke qenë se kompania Kantina Gjergj Kastrioti është antar i dhomës amerikane, unë jam shumë i kënaqur që ti shoh çfarë punë të mirë kanë bërë dhe do t'ju uroja shumë sukses në vazhdimsi që verat e tyre të bëhen të njohura kudo në botë dhe jo pse jo në Amerikë. Është një biznes vendas, tërësisht me financime vendase. Sa i rëndësishëm janë këto investime për vendin tonë? Çdo investim që hap rrugën në një punë që nuk është bërë më përpara është tejet i rëndësishëm, sepse kushdo që do të investoj prap, e shmang atë frikën e parë, që ky është terreni pashkelur, çfarë do bëj, si do ta bëj e tjera. Prandaj e vlerësoj shumë që investimet janë bërë, puna është bërë, kemi provuar verat që janë të mira dhe prandaj si thash presoj që të kenë sukses dhe në tregun amerikan dhe do të kenë mbështetjen e dhomës amerikane. Thank you.